Ambasadori Amerikan në Serbi, Christopher Hill, tha se shtetet e bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të punojnë me Aleksandar Vučić përsa kohë ai do të jetë president. Në një intervistë për mediat serbe, Hill u pyet për akuzat e opozitës në Beograd se ai është i butë me Vučićin. E dini, unë mendoj se çdo diplomat i huaj që shkon në një vend në cilin do shtet, bashkunon me përfaqësuesit e atij vendi dhe se ne, si SBA, sigurisht që bashkunojmë me përfaqësuesit e Serbisë, përfshir edhe presidentin Vučić. Pra, ne do të vazhdojmë të punojmë me të përsa kohë që ai të jetë presidenti këtij vendi, tha më tej ai. Ne kemi një dialog shumë të mirë me Serbinë dhe po, Serbia ka ndërmarrë disa hapa shumë konkret për ta bërë për të ditur Rusisë se ajo që ka bërë në Ukrainë nuk mund të mbahet dhe herët avonë ata do duhet të arrijë një marrëveshje paqe dhe të tërhiqen nga Ukraina. Kështu që mendoj se shkojmë mirë me Serbinë. Hill u pyet gjithashtu për presionin e uljet të perëndimit ndaj Serbisë për të vendosur sanksione ndaj Rusisë.